Os pildomnistës nesër ja 300 euro bëhet, bëhet. Po, po ti qa do mnisësh mu? Qa të duar zë ti? Sot vendosëm ta komentojmë Big Brotherin bashkë me Persefonin, me që unë kam ndryshuar opinionin për shumë lojtarë, që këshu bëjmë një recap të kësa jave. Bardhi, vënd të 6 të vendosë Bardhi, në kam shumë qef, po përpres akoma lojën e ti. Juli, më pëlqen, lojtari fort, por jo lojtari preferuar i imi. Lidiana, lojtare fort, është lojtare fort. Më base nuk më pëlqen disa gjera që thot apo bën apo... Ama është lojtare e fort. Ja. Yeah. Olsi... Nuk mendoj se ka filluar Olsi akoma të luaj, që kështu po e vendos këtu, se do pres në javët në vijim të arribëj testin. Jo lojtari preferuar. It's okay, do më thëm. Meritoni në vënd të pest. Se meriton. Romeo vënd dyta kam thënë që në fillim. I lisa mua më përqenë, e di do më rejni shumë. Po I like her. Basë më përqenë aparenca e saj. Po dhe në lojo, vla, kështu do me lujtë këta në qa... Ale kemi neve, the end of the day. Absolutisht ne kritikojmë e komentojmë, po... I like her. Vëndi par. Jo, lis. Neve vendosëm të bëjmë dhe për një herë të dytë. Që mos të ndajnë edhe nëjë personazh tjetër. Barin e vendosën vënd të gjash në duke të shparon. Prap të vënd të gjash të vendosën. Nuk është ndryshet i qka në vënd. Prap në vënd të nën do të vendosë Olsi se nuk... E kështu që rozen. E të qëtë një. Juliani, prap në vënd të shtatë do të vendosë Jul. E lojtari fort, po... Not my favorite akoma. Fationi në vënd të 10. Në vënd të 8, Dea. Ilnisa që pare vura në vënd të 3. Në vënd të 3 të vë prap. Yo, this is not fair. Of course, pak të në vëndi parë, vëndi dytë, vëndi tretë, vëndi gjashtë, vëndi shtatë, vëndi tetë, më ndoj se janë saktë. Zemra ime, këtu në Shqipëri në themi e treta e vërteta, se ti jenë nga Greqia dhe nuk kuptonë. Sa po ke ardhur edhe ke marrë e telekom. Rike. Do fillojnë do këmi të një like Rika. Na i bëri gjitha të gjithë. E vëmë bënë gjashtë kësa rave. Olë si kam gjetin opinion që përpres lojen e ti ta evoloj. Ilnisa Bobe. Gazi, o të zbres pak tani gazi. Në kam shumë qef, po të zbres e të lujmë seriosisht gjithë vetëm kush është fani. Është funny, I like her a lot, po jo lojtare fort. Vëndi 5 dhe nuk e quaj vëndin e 5. Romeo vëndi 2, for sure. Kisho kë Romeo për ne vëndër të në vëndin e 2. Rëzin të Romeo një këmbar me hatër. Meriton, e meriton, edhe 1, 2, 3, 4, my favorite, ju betohem, jam ka qejme preferuar. Pasaj, si lojtar të fort, konsideroj Ledionën, gjithashtu. She's a big girl, though. I like her. E publikisht, nuk është e ndërën diçka jashtë. Këtu nuk po mbroj Roza, se s'ka lije fare Roza, por të njëjtin opinion kam patur që ditën që hyri që...
Okej, do shikojmë si do luaj, por... Sinqerisht më vjen gjuna, unë pa dashur të gënjej, e pa dashur t'i e hadi, laj, laj, laj. Sinqerisht më vjen gjuna, unë pa dashur të gënjej, e pa dashur t'i e hadi, laj, laj, laj. You ever look at your person and think to yourself, wow, how did I land you? You're the most beautiful thing I've ever seen in my life, and I'm so grateful for you.